Tsuna gati? Nuk ka e fëmijëve të ben. Është famshme për bukë. Vazhdon Odiseja juaj e deklaratave dhe ofertave të kryeministit Rama për të biseduar. E fundit është ajo e krimit të një grupi negociator. Sa të gatshme jeni dhe si do ta bëni për të zhvilluar këtë takim? Ishim në pritje të reagimit të kryeministrit. Reagimin e morëm. Nesër do vendosim për një grup negociatorësh të sindikatës së uzinës. Këtu ka specialist punëtor, inxhiniera shumë të mirë që ja din e din strategjinë e uzinës, e din shumë mirë. Dhe menduam që pas reagimit të kryeministit e them dhe u gëzuam që nesër ta presim kryeministrin. Ne sonde do të rrim këtu, në ambientet këtu, që ta pres kryeministrin se unë e them me sinqeritet nuk vete dot. Me çfarë do iki unë fjerit vi prap? Unë pres që të vete në familje me bukën e gojës të fëmijëve. Kauza jonë që ka qenë, e drejtë. S'kishte opcion tjetër. Buka e fëmijëve, djersën tonë, ka ardhë momenti që kryeministri do negociojë. Juve do t'jeni pjesë e negociatave? Nuk e di tani, nuk të qetësohemi një herë se që reagimi ishte një reagim i shpejt i kryeministrit. Nuk e di, do vendosim sot. Do vendosim. Se ne jemi të 10 gra këtu, të 10 mund të them që jemi pa një të ardhur në familje. Unë për vetë time s'kam asnjë të ardhur në familje. Kam bashortin e smur, s'ka ilaçe, dy vajza, një ka në gjimnaz, një në shkollë të lartë. Besoni se do të gjeni zgjidhje pasi takimi? Po, po, nuk e diskutoj fare. Unë kam kërkuar te kryeministri që në fillim këtë gjë. Prandaj ngujova tani nga greva kalova në ngujim, që ta di kryeministri dhe ai e di shumë mirë që unë s'kam asnjë të ardhur. Jo unë, gjithë naftëtarët. Nuk flas personale, se ai atje është vllai im, ka 35 vjet punë, dhe ky tjetri, dhe ky tjetri, të gjithë ato motra që rrin aty te dera, të gjitha janë pa bukë. Kështu që erdhi momenti që do ketë zgjidhje për naftarët. Unë kshu e mendoj. Qeveria do na japë zgjidhje. Po bëni thirrje ndaj kryeministrit Rama dhe erdhi pas kaq ditësh. Do besoni se do ketë një zgjidhje? Po, po, e besoj që ka një zgjidhje. E besoj dhe kam shumë besim te kryeministri që zgjidhja jonë është drejt përfundimit. Ne do të rrim këtu, do ta presim kryeministrin dhe të vemi me të paktën të çëm bukë fëmijëve në shtëpi. Më shqip s'ka. Faleminderit.